Falë. Ja, ne intervistë. Ja, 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 pa intervistë nuk ka. Bo, bo video. Ju kë bama mirë, kjo po mirë va, kjo. A je të bë? Sure, uuu, sexy. Gjoz, bët, kështu më shumë të një ratë shumë vjetës. Bët, a vi shëtari të një këtë jamë. A jam nin? Se do të me qumë për një. Kërë jam nërë! Oh, putaro. Kërë jam nërë! Kërë jam Vëtë vaj, edhe në që se baj, unë e se baj, kërka. Ajde, e në këmë përët në e mu, ama këto ja qifë. Jetë lirë, ti jenë komunita. E, në alvis pak të gjuj një venë ku me i, ku në predhish pak. Jo, jo, ma një fort, ma një fort, ku unë të të jetë e mu. Qa kore po qëtë? Qo, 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 qo. Dhe të qirë në pe. Ja, qore, e ke, neke. Qino, anë pelëti! Bol, shua t'ja dhollon e një kua, bre kua. Bol, merë qëto, merë, merë, merë. Erdhen dojt, erdhen dojt, ej, erdhen dojt. Po erdhen dojt, qërë dull kejri, dull. Kërë kërë, se e djasë, kërë kërë kërë. A se po vetë i dalim? Hajtë, shtina flohë, shtina flohë, shtina flohë, shtina flohë, dalim. Ama shkrejbës, ama shkrejbës. Ama shkrejbës, ama shkrejbës, ama shkrejbës, ama shkrejbës. Vichu, mës ma hargjës. Nana, petë të cijur. Por, janë i dhaturi, duhet me dollë në frakë në kamerë. Ua, ku më shiro, të doa, shiro, bil! Gjithë dhe Greke! Vaj pa Serbja! Greke dhe Serbe! Ropshima në pil! Fuck Serbja! Fuck Serbja! Fuck Serbja! Fuck Serbja! Fuck Serbja! Fuck Serbja! Bruqe mola, bruqe! A kuku palica! A kuku! Duhet me ik lepë, cët? Përnëzaj kollo në pet, përnëzaj kollo në pet. Jema, viole kam në kollo, kam e kollo viole në pet. Bo, si se kollo në viole. Bo, unë e kollo në vëllohi. Bereshtë, mos e gjuj. Fuck of Serbia, ban njerë dalit. Mos e gjuj. Kënor, një intervjist vogël qëto. Kjerë kërë organizu këtë sen? E, përnë atëm një kërë kondishoni. Po, dalit. A për organizimin, a këni me po, në këni me po fejë. Unë e ti bajs në të. Dago barriera. Vai, Serbia! Mas pescat pali roti. Dhe nuk duhet mas kështu. Unë ti baj ftesat nëse do sonte. Dali. Po, se zani, tak, do të më kuptoj. Çi zani?